kështu janë duke I pritur kampionet të shkollës në hendboll. Janë këta grupi I vajzave dhe djemve të cilët triumfuan në garat republikane në kuadrë të sportit shkollor. Kjo eksperiencë, këto gara do të mbesin gjatë në kujtesën e gjithë secilit. Puna dhe angazhimi rreth garave ju ka marrë një kohë relativisht të gjatë, mirë po ajo u shpërblye, thonë ata. Konkurenca ishte mjaft e madhe duke qenë 7 ekipe pjesëmarrëse edhe për vajza edhe për djem. Në ekipin e vajzave arritëm të triumfojmë shkolla jonë, e cila ishte një eksperiencë mjaft shpërblyese për shkak të punës 4 vjeçare që kemi bë, edhe prej punës palëshme të arsimtarit Gazmir Pozhegu, por edhe prej punës palëshme të vajzave. Djem dolën në vendin e tretë, mirë po ndihen të kënaqur me lojën që e kanë zhvilluar, pasi konkurenca ishte e madhe. U konë lojë mjaftë e mirë, I kena fitu një dhe një kena hup, po I kena zonë vendën e tretë, kena lojë shumë mirë, kena kalzu rezultatet mira, edhe shumë shkolla më përfasu me që fa lojë kena lojë, mëse nuk e kam pritë që kena më konë qatë nivel që I në konë. Puna e tyre e palëshme ndër vite u shpërblye me fitore, kështu tha mësimdhënësi I cili ka punuar me grupin e vajzave dhe djemve. Ka qenë një proces mjaft I vështirë që kemi fillu nga viti 2020 të mirë me këto vajza. Për vitin e kaluar kemi qenë në kampion në garën republikane, për do më dhënë ishim pak të pafat në atë garë, nërkaq si vjetë ishtë rimbindshëm më të mirë se kundështarët, fitum për balë vështrisë në finale, me rezultat 12-4 dhe ishte një fitore shumë e madhe për shkollën tonë. Jemi shkollë me numër të vogël të nxënësve dhe ky triumf na gëzon tepër pa mos. Vajzat janë edhe pjesë e klubit të vllaznimit. Vajzat, kur kemi fillu bashkë, realisht jena kyçë në klubin e hendbollit vllaznimi. Aty gjitha vajzat tani më jenë aktive dhe unë kam qenë trajneri të në për 2 vite më ratë. Po, këto vazhdojnë edhe shpresoj që kanë me na përfaqësu sa më densisht edhe në arjen e ndërkombëtare në të ardhmen. Për të siguruar një masivitet më të madh në përfshirjen dhe pjesëmarrjen në sport përmes aktiviteteve sportive shkollore, është aprovuar politika programore për mbështetje të aktiviteteve sportive shkollore. Ky është edhe qëllimi kryesor I qeverisë për sportin shkollor.